Qendra kryesore e mjekësisë familjare po përballet me mungesë të radiologëve. Tani në tetor, kjo mungesë është edhe më e dukshme, kjo për shkak të interesimit të lartë të grave për mamografi. Drejtori i shëndetësisë në Ferizaj i thotë se aktualisht po punon vetëm një radiologe, të cilën e ndihmojnë edhe dy ndihmëse. Mungesa e radiologëve është nivel të Republikës. Realisht ne kemi pasur dy radiologë kadër që kemi fës. Njëra doktoresh ka kaluar në kadër spitalit. Tash për momentin e kemi një radiologe. Është edhe një mjek në specializim kadër të radiologjisë që presim me na dy vitet na bashkangjitet si në ekip. Një të nko, jemi të mahan mujnë roz dhe vlem për të përshëndetur doktoresha në bahate me dy motrat që bëjnë punën matë madhët mundshme dhe janë shtylla e përkej qytetin tonë për realizimin e mamografis dhe ehot gjirit. Emini tha se mamografia do të vazhdoj të bëhet edhe në muaj tjerë pa pagesë, ndonë se pagesa për të është vetëm 4 euro. Është evidente që muaji roz shtohet numri nëna për eho të gjirit, po kemi parasysh që eho e gjirit është falas deri në vitri, po mundohemi që realisht ta konkretizojmë edhe vitin e ardhshëm të vazhdoni tillë, edhe lutem gjitha nënat, gratë, motrat tona që të lajmërohen edhe gjatë muajit tjerë, jo vetëm gjatë muajit tetor. Mjekësia në Kosovë në të gjitha degët ka mungesë të punëtorëve shëndetësorë.